Ishinin udh. E në fund të 52-shin, është gjenerata pare normales me 4 vjet, atyre jemi nda dhe kemi hup lidhjet se në atë kohë, nësë kemi mujt me shku në punë, si mas dëshirës jone, kemi marrë dekretin prej Prishtinës dhe kemi qenë caktu në përvendrët të ndryshme. Kishin ardhë mësus në i mirë, Smail Balaj i Sniqit dhe Met Alaj i Drenovcit. Met Alaj ishte drejtar në Kijev, kurse Ismaili mësus në Ujmir, kështu që vihet kontaktin me styne dhe me Ramadanin dhe Tahiri Vlaujim kanë pas kontakte ma afrë këtu. Mirë po, fillojnë e formojnë ata shuqyjtën lëvizjen komtare për shqirimin e Kosovës. Ramadan Shala dhe Tahir Dushi, së bashku me shok të tyre të idealit Metale dhe Smail Balen, kanë qenë në kontakt të përhershëm me profesor Kosovë Regjen dhe profesor Ali Haskaj. Kanë qenë antar të organizatës Besa Shqiptare, themeluar nga ideologu i Ballit Kombëtar, profesor Ymer Berisha. E ndëshëja, se ka qenë shumë vështirë me formuar tërë partinë, shumë vështirë, se pushteti, masi hini partizant, aty o konë i të mërshëmaj, i organizoj njerëzit e vetë, boni njerë vetë, gjithë fund përgjinder ata. Se ata kanë pas për qëllim me e pastru Kosovën prej shqiptarve. Por, shqiptarët nuk jënë dërzu kur, nuk jënë përkull kur, edhe këta si gjenerat kanë dhanë shumë. Kur kanë kuptuar për njën i tjetrin, se në cilë binar dhe në cilat orientime gjindën, me njëherë ka fillua jo hapja tyne ndaj njën i tjetrit. Dhe veprimi i parë tyne ka qenë themelimi i një levizje të fuqishme si vazhdimësi e ndëshes, sepse që të katërti të kanë pas njohëri për Ymer Berishën, për Ifat Berishën, për Ed Gurgurin, për Gjon Sereqin, për ato figura shumë të mëdhaja të kombit me njëherë pas vitit 1945-46, të cilat figura e në pushkatue. Këtë grup ka qenë vazhdimësi e ndëshejt, se Ramadani ka qenë antari besës me limon Berishën, kanë qenë antarë besa besë të Ymer Berishës. Edhe pas vrasës të Ymer Berishës, Ramadani me shoke ka vazhdu. Por, si inicuës të kësa levize, ta kanë veprua si një kaqë dhe me detyra të caktura. Në qitë kullën që tu, e di kur ardha Li Bajrami, Hikmeti, edhe shokët e Janunze, Plot Limon Berisha, dy ditë e dy netë kanë nejnë kullë tonë edhe e kanë qitë flamurin. A Li Bajrami kështë po si të mërëna, në gjepa në nërkëmishë. E dy ditë, bili kur kanë orë në domes Pjetërnice, i kemë qunë në sopë gjyshës. Bili edhe qitë në flamurin edhe hakin kanë kotojët shqiptare. Kanë qenë intelektualt kohës, përgaditun me një adhe dashuri të jashtëzakonshme. Qëllimi ty në ka qenë për hapja e ides nacionale se shqiptarët nuk jenë trahtarë, por jenë të trahtuar nga lufta e dytë botërore, nga elementi slav, por edhe ma keq jenë të trahtuar edhe nga faktorin ndërkombëtar. Kontributi i tyre është i madh dhe është vazhdimësi e lëvizjes së nacional demokratike shqiptare. Vazhdimësi e rezistencës, pa marrë parasysh sakrificat, sepse kur futesh në këto lojna, nuk e din sa gjatë shkojnë, kanë filluar aktivitetin e tyre, në Ujmir, në Kijev, dhe me siguri, ata e kanë ditë që dikun do të hasin dikun. U bësha e zmet për limon në gjilke, kafe edhe, ja qesha din, për dhe kullës edhin, nuk më lanshin fat me himre, nëse të tërshë një ri, edhe që mes po bile kongën, kërë allan kushtrimin Kosovë, e këneshin mas forti. Islamun e lanshin balë të gjakët aty. Këta të katër kanë bashkëpunu, si dhe mos në Ujmir, në banesën e Ilaz Glareves nga Drenica, aty kanë bajtë mledhje edhe në shtepin në kullën e Beksyles. Dhe primtarin kryesore që e kanë zhvilluën në banesën e stacionit trenav, ku ka banuën shefi stacionit Ilaz Glareva nga fshati Vërbaci Drenicës, një patriot, aty kanë majtë disa takime, këta katërve primtartë. Shkoj shumë me Metalin, me Smolin, Limoni, i shkoj që ka përpicit aty u ullë kryqën. E shkoj shumë me qitë në murin,
qeti marshone me veti, gjoha që në kanë hupën në ljëpë, edhe për një ljëpë, ja, ja, dhe i ku shkoj shumë atje, o ko një lasë shefi shtu, a i tregoj ke kur vjetë treni, kur vika aty, veqa që të shumë një shtogë, flamu në shtishëm, në vazhëm, ja thoni, ja mlaki, e shtishëm, to, e shkoj ke din fushë Kosovës. Jashar Qatri, i të mocit të Gurakoci, se këmë bisedu me te ma volë, a i ka qenë shumë i ri. Tha, shkojshin e heshin e kërullës prej u mirë deri të tunelli, a i ma i ri nuk kanë pas besim. Tha, s'kanë pas besim mu, për është disha, më nështë që vesh po shoshnohen e po bisedojnë. Mirë por në vlugun e veprimtarisë atyra dhëtare, pushteti do t'ju bjerë në gjurmë dhe do t'i ndjek hap pas hapi. Aty t'i ka përcjellë unë, edhe me një rast, komandanti i stacionit policisë të i mirit, rojtarin e kooperativis të i mirit, i ka thonë ti me shku me i rutu stacioni vogël, me ngutu dhe Italia, që ka përflasin, që farë vendimi është përbin të veprimtarë. Edhe Ali Bajrami, o kondër në zdratricit, të dhëmësim, të i kërkon një hozën në bërë aty shkullës, edhe shkon në kurili. I thëtë, shkërashimtarë, thëtë, hetin e udhë në bërë shkullës. Tha, unë e kom pas një letër të Ramadoni, tha, dy, tre fjallë. Tha, s'kom di që kam i bon, tha, e kom këmë të shuhë, e kom përbisi, a i me linë që dhëllë, e Ali Bajrami, o kondër shqiptarë i shkullë. Kur rrethi i veprimtarisë dhjetare po ju ngushtoi gjithnjë më shumë, Ramadani, Smaili, Meta dhe Tahiri kishin ndarë mendjen. Të kalojnë ilegalisht kufirin e dhunshëm shqiptar-shqiptar drejt shtetit tam. Ëndër kjo që asnjëherë nuk u realizua, rruga e shpresës së tyre do të shndrohej në rrugën e vdekjes. Ata u nisën drejt saj pa ditur se skenari për likuidimin fizik të tyre tashmë ishte përgatitur nga UDB-ja dhe shërbëtorët e tyre, për fat keq, shqip folës. Këta kanë vendosë gjithqysh më largu nga Kosova për Shqipëri me dy qëllime. Të ikin dure sigurimit shtetit atëhershëm edhe veprimtarinë vetë komtare të vazhdojnë Shqipëri me qëllim që të vinë edhe të kryjnë aksione ko paskohet të aksojnë në Kosovë. Mendoj se ata kanë qenë njerëz idealista, ata kanë qenë gati, kanë qenë të vetëdijshëm për hapin që e bojnë, të vetëdijshëm për rrezikun që e kërcënohet, për arsye se na kemi zhvillu debate në katër sy, sa tërë ka qenë e gjenë e shumë vështirë. Ka qenë organizim të e për i fort, perfekt i pushtetit atë e si të mos në Kosovë për të zeza. Smaili ishte martu atë verë. Po më duke të vetëm të javë ka me të me gru. Kërë më atë pusë mollë e ka thirë në dorë që më s'ka mujtë më shkue. Po babë që ka kalduhe. Baba ku, Bajram u konë. Ku përshkan të përshkaj të smollë për Bajram. Tha se qatë dverë i shkon pas më atë pusë mollë. E thëtë, më ka thirë në dorë që më s'ka mujtë më shkue. Më s'me shkue dhe tash, vish me putë dashnin me ta. Ku ka shku në pej, u takuhen me Shefqet Deqanin, Abdyr Aziz Dacin, edhe Smailin edhe Tahirin. Kanë shku në Karagas, në park. Aty Shefqeti ka lutë, edhe aty Aziz Daci, aty Dukatë, aty ka lutë, mos më njësë atit. Aty Karagas i thojtë parkur, kur më ka afur nëtsë, por në Ramadan, edhe pa thomë që në shqihera fundi që përshinë. Që e ka të të vërë pëse, kemë me ndosë me shku me dalë. Pasë hapi, i në gucë, ja që shu kemë i vendosë. Një netë ka ndajnë po të gurë që atë jesë jaj që e sija ka bukullashin, sali gashin. Êshtë arë dhe atë netë, bilje ka gjithë një anën bukur së mutë. O himrena e ka në dore në kësh. Tha ku baba, baba ke shku me fali që minë. Tha një anë, tha bëmi gati senet, tha se përdu më shku. Tha njën, tha më ke thonë, tha si du me najtë edhe 2-3 ditë. Tha njën, shokë, tha jënë të më pritë në deqen, tha dojnë më shkunë për zërem. Tha të netë si ka deshtë me dalë, më ka thonë, qërë, tha qështu, qështu, tha veç e gjojë njënë si u ka dhënë, tha vjetë marë. Tha dhe kur për i te e s'ko mu da. Edhe jemi dalë, o koni derë që tu,
imi dal me nonën, kjo nusja u kthy. Imi dal me nonën, i tha nonë, kishim i dasëm aty djali minsum atajke. Tha, qërë tha nonë, tha, për dasëm të azirit, tha, nuk mu i tha marë. Për dzufën, tha, veç në dekësha, tha, se po arë, tha, se lëmë. Edhe imi dal që aty e kemë për cilë dekë, dhe na shku o hupë, i kanë shku letë. Pe aty të jenë orë qëtu, jenë bu bashkë qëtu në përdeqanë, te i drisdema. Edhe kanë ardhë, edhe i kemë pritë, si o mas miri, si ku se për Bajram që presim, meta s'ka qenë momentalisht, mirë po mas një ore meta ka ardhë. Nona imi kur të regonte që ka ardhë të kërëbë të këthmija, se kishë qenë njerë zakonisht i aftë dhe i dashur, i thojnë, hajde më ullë me hongër bukë, thotë, jo, nuk kjo mundë, si shqetsuar të dukej, e zgjatë dorën e mërë një copë të vogël mishi edhe shtingoj, që të gjithë ju kam beta e pamje dhe gjithmonë folshin për momentin e fundit kër nuk e kanë pa ma. Të nesërit me nxes, me qenë se ka pas pak autobusa në relacion Pej, Deçan, Gjakov, ultar ka pas shumë, beta ka nej në derë të autobusit, pa u mbyllë dera ka ec autobusi, tu është i qua edhe njerë, Deçanin, Dranocin, Dugagjinin. Atere jenë shku për Gjakov. Në Gjakov jenë takuën me Zikria Canën, jenë takuën me Besim Rizvanollin edhe me disa shokë. Ka ardhë meta të unë, e di që Bajrami vogël ka qenë. Tha, a ki fotografia të, thërë, e ndi pa, ja dhe është fotografinë, e shkruë, si pëngjes në rrugën e Harresës. Edhe në shkoba. Do më thoni, kemi bo këmbimin e fotografive. Me të njëjtin tekst, si pëngesë në rrugën e Arrezës. Aty, ma ta në hotel jam në të fungë tjertë. Në më Ramadan. Sa më kujtojtë Ramadani ka qenë ma korpulenti për tyne. Këmë thonë, po bje dhe unë, tha, ja. Po, dherit dikur më thanë, ti për grupin tjetër. Në natën mes 13 dhe 14 gushtit të vitit 1954, në Shishman të Bokës, ranë nga rafalet e gjithë armëve të ushtrisë jugoslave, 4 plumba për të mos vdekur kurrë. Ata që i bashkoi jeta dhe ideali shkuan të bashkuar në përjetësi. Sipas dokumentacioneve historike, operacioni fillestar niset nga Istoku, nga Saligoshi, i cili lajmëron krye operativcin e PES, Kandic, që ka rënë gjurmë të këti grupi si pastine kriminel dhe antishtetëror, i cili bjen në kontakt të drejt për së drejt me Besimetën, dhe Besimeta bjen në kontakt drejt për drejt me Din Salihin. E i kanë thonë ti ku të vinë që ta gjinë me i marë, edhe me aqu Din Salihit, edhe i ka mora i ka qitë të ura tabak vernena për Gjakove, si është e ura modhe, i ka thunë që ti pruna këta gjinë, a manjeti, ti din që ka bon me ta, thët, jo mërë më shki bili që të përlo, te mi thët, ta ko më jaran të fort dhe me ka, i thët, jo mërë këta jenë tonë, një, e i ka marë, aj, e i ka fillu në mje shishmoni të bokë, se të baba i të bokë, së një ledinë është aty. Për që të rrugjën ardhë, se për mamë shëftë, se ato rova të jenë të ushtërisë këtu, katër rova të jenë konë që të ushtërisë, e i kanë pa mamë njërë, dhe o konë hona ditë sukër ditën për djeli. Për pa u vroha ta, i kanë bon rovat. Atër kemi nëjtë në herështë, se dishka ka mu bo, se dishim se shka ka bonat. Ashtë një prua që e vellum, i thonë Kepenicë, e kanë kaluate, mirë po të regonë a i thë 200 metra, pa më rinë atë vendin ku i kanë thonë, se për një herë kanë krisë rafalat në të nëhonta se rafalat s'kom një gjukur. Kom betë si në shtangum, ku jëmë krim rapa i kom pa të rapër tokë. Ku si pas qytetarve të Shishmonit, thuhet, gjdo njeni prej të vrarve së paku ka pasë 40 pluma në trupin e tyre. Se sa so kanë qenë rafalet e mëdhaja aty, se i kom pa dhe fotografit në gjukatë, sa so që portofoli i vlaut, s'ka qeni malë, ka qenë tre vena i shpumë. Në një pjesë në vogël trupit, po. Kurse një prej qobanve atje të nesër me dikur jë në afru pak, të kontrolu atje komisioni, të raportuaj që këj paska 22 pluma në trup.
Ky tjetër i pas ka 70. Ditën e krimit, s'është leju ku kusht leviz kësajde. Ska do thot që është majt një mshefsi dhe si duket, gjithë shishmoni ka qenë një formë të shtetë rëthimit të pashpalur. Kusht ka mujtë me dalë, se u tërshim të rëthuën krejt e kemi najtë me rëna tek tjene në Saba. Në Saba, kur i mi qurë, vlau, jam i kalëshu ljovë, të shtia brasë, për të shtis brasë që aty, është një farë ulice, ushtëria. I kanë thonë, je, anena me smeshku e hishë, këse një ljovë të poshë. Dikur ma vonë një nërë, hadi gjithë një kualë, një kërë me kali, me ardhë me morë, se i kemë vrakë 4 bandita. E një nërë ka tonë një krejtë, e i kanë leju, e i kanë morë. Vallahi, edhe konë dita në zetë, mas 12 dhe konë bo, pësuja dë saati, me harapina, që u thojnë atër shtagat, o, ju këshin ullë këtu në shpinë, gjënohi Zotit. Dhe që mi po, dhe që shala Zotit nuk ja u hupë. Se valoj, ma fështirë se akonë s'ka pasë. E ja u kanë bo vërin, baba jam e Musasani, kretë ka të unë në konë, për si u dhese në konë ata dy. Kër është ardë Babovici, me jo bajatën e kushin në konë ata, i ka thonë, kush i ka bon që të vërë që shtu, i ka bon Sadik Neziri me Musasani, ata i kanë dhese. Pse se kanë bon vërin ma ngusht, e me lëshu shëq mi shëq. Bele i kanë vërnu, kështu një minja me qitë në vërë, pa ta fqatarët e kanë po pak ma gjane, i kanë regullua, i kanë shoa, që ka su kanë thonë, ty në banditave ju me avë regullu kështu, aty në fqatit që i kanë vërës. Në atë grobë, ka ato i kanë vërë, në dhe kishë fa thonë mi, ishë shmonë, ka gjënami a qitë dhe unë në ftyrë, i he i kom qitë dësh, i kom lu me dësh, të një o kom qitë dhe jo. Ata katë djemë të rinë. Katër lule të kulturës, të arshimit, të para. Na që ishim shokë, se cili ka qojë që të minja, si arqëdhim të madhe ishte ajo. Ishte tragedi që së sharru, sepse ishin djemë, edhe të pashën, kreativë, përparentarë, andetarë, e gjetën tekjen. Mu për ata pëse donin lirin, a liria me madhe është ta edukosh vetë vetën, të mësosh, të ngritesh, intelektualisht, të ta ishin mësus. Pas vrasjes dhe krimit makabër në Shishman të Bokës, pushteti i dhunë shumë komunist filloj për ndjekjen dhe persekutimin e familjeve dhe bashkë veprimtarve të tyre. Rëdh 200 intelektual të ri u persekutuan dhe u burgosën me shumë vjetë burgë. Me një shtator, 1954, nga në arrestu. Jo bajatit, por ka gjetë në fotografinë në gjepin e mjetët, ka thonë, e vovo bandita. Kemi qenë shumë të lidhën nëse si gjenerat atyre. Në bile ashtë lidhën kemi qenë dhe ashtë godzemshëm sa që si kemi, s'kemi ditë edhe mu frigu atyre. Se kemi qenë shumë të ri dhe shumë entuziasta. Limoni ka qenë arsimtar, a i ka qenë i lidhur gusht me këta. Edhe ato e kanë maltretu Udba, krahas me Ramadanin edhe me këta tre shokë të ti. Edhe pas vrasës tyne, ato e kanë lërguen pat të drejt punën arsim. Me vrasin e këtyne, me burgosin e shumë intelektualve në Kosovë, me qarmatosin e shqiptarve në dimrin 55-56, ajo formë organizimit pushoj. Familjeve të dëvrarve ju shkatërrua pasuria, u leqitën nga rrethi dhe të afërmit e tyre. Ata u ballavaquan me tmerre që nuk përshkruhen dot. Pas këtyre katër vrasjeve, jo që shkojnë ta katër djemtëri, po fillon një kolgot e vërtet ndaj familjeve. Kur është vrarë Ramadani, nuk kanë guxuar njerëz me ardhë me krysh nosh, ditën kanë ardhë pas që ka prarë udhilli. Obrinja është një fshat me nam, i Drenisës. 27 kanë ardhë. Të gjithë kanë ardhë me lëtë sy për me pa babën, me ngushluën. As të pame, as ngushlimin, nuk kanë lënë dhe lajmin nuk kanë qosi. Jo, jeni familje terroriste, iridentiste, nacionaliste, armiste popullet, dhe me të gjitha mjetet janë vërsullë. Ka pas njerë si oshtarë të indirë të borë të katirë babën, ja ka shëndosh kujtë e dira, ma shikusu, se zgudzaj se kem pas gjinën rishin basi që atje, e këshushin kush pehin. Kon muj si koqë, kon shtira tërë, hajke pas ullja kaj kokër. Mere në me mendë,
veç në dëni njëri shumë i ofërt, edhe ato më sheft ka guzu me ardhë me ngushlu për rastin që ka ndodhë. Pa ditë ku vendin dhe si në vërros. Masi u vëra, vishin në bastis, ma në me lypshin në i morën librat e tina, krejt armonin që shke me libra, i moshën dy qashafat, a jë motra madhe dhe nusja, deshtën me e marrë syretat edhe me e marrë dokumentat. Ata edhe përplasën nusën. Nusën e kishëm 7 zanë, 9 muje, edhe kishë pas djallë. E kanë shty, karajë në tokë, edhe djali kanë lindë me në balë këtu, bom që vitë, krejt e ka pasër, kanë lindë i vdekun. Tani që ashtë të brimë, së kur që a ditë që këna një për vlasi, që a ditë që në kale djali dekën. E shoqja titër, mas për në tërtimit, me njerë edhe mas i des djali, edhe ajo des, mas 3-4 muje. Dhe më thonë, faktikisht ne kemë pasë, i kemë basën 3 vikpima pe jutëbës. Jo vetëm Ramadani, po edhe Riva, me uja ti, edhe Iliri, djali ti. Edhe s'dyti tani, në shpehin, sa hajde me qitë sa nakën me libra, po kini. Sa nona jeme, sa unë nuk kemë nëra sa nakët libra, që ato që i kini marë, tjera s'kena. Sa jo, kini edhe një sa nakë. Ku e në ardhën e kanë ditë edhe gurin, ku e në flakët e mërberishës, edhe kanë marë. E kanë lypë edhe makinën e shkrimit të Marije Shlaku, se Marije Shlaku ka qenë sekretare.